Dhe ja ku jemi me dy çmimet e fundit për sonte. Dy çmime karriere, dy emra të mëdhenj, njëri sportit dhe tjetra e muzikës. Unë do të ftoj në skenë për të dhënë çmimin e karrierës gazetarin sportiv, gazetarin më i njohur sportiv, zotin Gjergj Shkola. Pak ditë më parë, producenti i këtij spektakli, zoti Arben Mazi, më tha se do t'jap sonde një çmim karriere. Duke ditur e emrin e personazhit për cilin bëhej fjalë, mendova e jam i denj unë për të dhënë këtë titull. Sepse kemi të bëjmë një figurë shumë të madhe, një figurë që ka bërë për vete të gjithë shkodranët, të gjithë shqiptarët. Por përgjigjet që mora ishte që kështu ka menduar personazhi që do ndërohet sonde, sepse ti e kujtuar për të. Ti ke bërë sugjerimin dhe propozimin për të dhënë këtë çmim karriere sonde. Natyrisht kam bërë detyrën sepse dhe kam privilegjin sonde që ta dorëzoj këtë çmim sepse në fëmijërim time jam rritur me emrin e këtij personazhi. Jam rritur dhe kam shijuar lojën e tij. Ashtu si gjithë shkodranët në vitet 70-80 kemi bërëritur për lojën, për golat e rëndësishëm që ka shënuar për vllaznin, për kombëtaren shqiptare, për Partizanin dhe ndërysht ne jemi në cilëtorin e themelimit të vllaznisë si vjet. Ky emër ndoshta është harruar nga dikush, por nuk mund të harrohet nga publiku shkodran. Nuk mund të harrohet nga Buna 1 që ka akorduar këtë çmim karriere të mallit Fred Ragami. Mirë gjithë, ju falenderoj përzemërsisht. Falenderoj në radhë për këtë aktivitet kaq të bukur. Njëhem krenar që jam mes shkodranëve, njëhem krenar që jam mes artistave të Shkodrës. Regjisor, aktor, piktor. Do ta falenderoj presidentin që ka organizuar këtë event me gjithë zemër. Unë kam marrë kupa, kam marrë titull shumë. Por ky është një titull më i vlerësuar për mua në jetën time. Përveç kam dëshirë të falenderoj gjithë trajnerët që më kanë strehuar mu duke fillu qënë me shpinë e pionerit me Ernest Aeroplanin deri të fundit që kam pasë trajner Astrid Afizin. Të gjithë i falenderoj për arritjet e rezultatet e mija. Përveç saj e du shumë popullin e Shkodrës sepse ka kënë jo tifoza, pa ka kënë sport dashës. Faleminderit, respekte, unë nuk jam shumë i llafëve, kam gjenë më shumë për punë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit.